Sot mbushën 10 vjet nga tragjedia e Karaburunit, ku 21 persona u mbytën dhe 8 të tjerë rezultojnë ende të zhdukur. Shoqata 9 janari në Shkodër kërkon që të rihapet kjo dosje për gjetjen e 8 trupave të humbur. 8 trupa na kanë humbur. Ta 8 trupa është një prej tyre djali jem. Kërkoj trupin e djalit e me varros, se ku e kanë varros, se nuk i kena ndet, pe i kena ndok. Kjo është si kërkojmë të rihapet qeshtja e 9 janarit e herë mundësisht në pegori të ranë. Nënkryetari i kësaj shoqate ka deklaruar se kanë shpresë te kryeministri Rama për zbardhjen e kësaj tragjedie. Në bazë premtimeve që ka dhënë, në atë kohë ishte kryetar bashkie, sot është kryeminist, kena shpresa shumë të mëdha që mund zbardhet çështja e 9 janarit. Familjarët e viktimave kanë siguruar një deklaratë të shefit të krimeve të asaj kohe, Sokol Bishga, në të cilën citohet se në orën 6:30 minuta të mëngjesit të datës së 10 janar 2004, në gjirin e Dafinës është gjetur nga një anije shqiptare një gomone me 8 trupa të pajetë në bord. Po si pas kësaj deklarate, gomonja e gjetur është rimorkuar nga anija shqiptare dhe destinacioni i saj akoma nuk dihet. Ata këngullin se kjo dëshmi tregon se në tragjedinë 9 janarit kanë qenë së paku dy gomone me njerëz dhe jo si që deklarohet nga organet e drejtësisë.